gjitha rastin. Mirsa, unë dua vëmendjen tuaj tani, sepse do të më presim një tjetër aktor të fermës VIP këtu. Me qënë se edhe Dionisi do s'provohet në aktrim, a? Me këtë po e lidhë. Bëhet fjalë për një personazh që i ka dhënë shumë fermës, por po ashtu edhe ferma atij. Zonja zotërim, i presim Butçkon! Mirë, si e ti? Kemi, si e? Mirë? Si e një? Por e ato pak tua. Oke, e se për i zarf kam dalu, në mësmi të regomo a këtë zarfat. Po si mërë e Butçko, se një për i zarf kam dalë. Për cole gjitha ta, fermer, rezistove në gjitha të osvita, e fund nuk i rezistove të tim një zarf. Se mërë e Butçko. Kurioziteti. E, si që tonë anglezët, e të një ishtë drejtë. O Butçko, ke bënë i gjotë mirë për tonë? Ako ma jo, në fakt, jam dështë të ankoma mu ambientu me jetën jashtë atë dhe tani, kërë që... Êshtë e vërtet që ata njerëzit që vinë nga izolimi ka nevoj për pak kohë që... Êshtë e vërtet, është shumë vërtet. Êshtë e vërtet që ma mirë rritëklimi jashtë? A, më falj. Jo, më bashdo Fiorelba, po përse si po e përjeton famën më të gjërë, se ti ke qënë personaj shumë i njërë në Instagram, por... Shumë mirë, dhe me thënë, është normalit, dhe me thënë, jam mësu me këtë pjesën, dhe me thënë, që njerëzit edhe më njifshin me gatimet, edhe aty kam shfaq, le themi, këtë profesion që bëjë dhe jashtë, edhe... Po gocat janë vënë ramë. Po martohet ma lësari, që pa njështë në mori. Ka filluar të kese të mëno tani, që tani ke akses në të tani me punën e nusës që më bënë aty më fermë, kanë... Po jo, zgjedhja ime është akoma aty brenda. Ha, pra, posime të këtë gjemaj. Êshtë brenda në fermë akoma. Ka një të një këtë dalë, më falë të lutëm, se këta, jo, kësa e radhe nuk më shkëtë. Jo. Niti dole jashtë dhe nuk nga të gjënë aty. Nga thua vetëm gërmën e parë. Gërmën e parë. Ka dy gërma në pak taj. Wow! Asa! Kure ka të tonë? Jo, këtë tonë. Ka dy gërma prapë është të diskutushme. Se? Ka dy emra? Ka dy emra, po se e gjithë, menoj për gjithë. Ka dy emra. Ka dy gërma apo dy emra? Dy emra. Ja pas për ato të këtu me. Trazove një, se me nduar... A shu është, a lëdu... Mësë është kjo goza gjështu mërëma? Ha? Ajo është. Të mungon, baby G? Më mungon shumë, është shumë pozitive, shumë e mirë. Aty brenda më ka dhënë shumë energji të mirë, kam kalu shumë momentet bukra me të dhe... është vërtet një vajzë shumë e sinqertë dhe pëlqen për karakterin e saj që ka. Po, shikon vete në diçka më shumë e baby G-në se sa thjesht mi si e mirë edhe e pasër edhe e dlirë? Se di, do të shovim kur dali ajo jashtë. Nuk thua jo, më përqenë, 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 më kanë bajt shumë mirë edhe ka qenë nga eksperiencët vërtet më të bukra që kam kaluat. Tani që ke dalë, a e di që erë pasere njerëzit me ndonin se ti të përdorë të Flori? Kam po shumë komente, po nuk besoj që është vërtet, du me thënë. Unë me Florin tjeshtë kim kalu mirë, Flori është një person që i organizon punë shumë mirë edhe ndoshta ishte një ndër të vetmi që i merë të punë seriosisht atë brenda edhe... Mëndeve që Florin e kanë qunë internim, du? E pash. E pe. Nëse do kishe mundësin që të bëjë diçka ndryshe në gjithë të rrugëtimin fermën VIP, qëfar do kishe bërë? Po, zbisoj që të bëjë ndryshe, dhe më thanë, paka shumë këj jam, nuk... Kishe që më pak me i guzim shumë e baby gene, për shumë? Ndoshta. Ndoshta? Ndoshta. Mund të hapim edhe një sondaj tjetër? Jo, unë kam një propozim që, në basit maroj kjo, ju duhet hapë një birektore, bërë. Një birektore, po, me baby gene. E si që do të një sukses? Pa tjetër. Mos do që të flasësht të komunikosh pak me fermerët? Pa tjetër, mund t'in të. Dhe ata tërthora zi në përmjet kamerave kanë komunikuar vazhdimisht, edhe pse ju ishtë që të kjellim në arame rastë në pasë në shpi. Ja, ja. Lidhemi pak me fermerët. Fermer! Se mos kujtua se ju arrua, more. Jo, jo. Po kështu si zonë shpije këtej, më duhe që të prisa me të mira një mik në studio. Një mik që ka diçka për t'ju thënë gjithve. Butçko. Butçko. Butçko.
Fermerët më të mirë të Shqipëris. Aga, të lutem, a mund të shofim pak bushkon, të lutem. O Albano! Mungon bushka, ma. Shumë. Bushka, ku je, hajde. Po të presë të jashtë. Okej. Po në finale, kur shkosh në finale. Pasaj. A e gjete track suit që të kam lanë në valigje? E gjeta, e kam vesh në Aramera, zdo dark, më kam bajt shumë grot. Okej, edhe unë e ta kam marë një track suit, a është okej? Shumë mirë ke bë. Okej. Fermer. A nuse gjete, a gjete nuse? Rise, zgjidhe ma të muabet, mos folë më besi. E s'jarruam studio, po rritani. Një sekund, vetëm i pyetje kam. A është jashtë? Apo është mrena? Êshtë tek ju, besi. Imagino që i bëjnë jakrori. Shife. Shiko, ne kemi pasur mundësin që të ndjekim Butshkon në Aramera së bashku me Ditea, po të doja që t'i ndanim këto momente dhe një mundë se u përnë të ndonë. Stop, fjaro, më shtimo! Sa e bukur je bërë me Shor Alba, sa e bukur je bërë, sa e bukur je bërë, për zonë. Qekebo, po kebo si rushaj, aj, ko kebo si rush. Mendjen po marë në jarë. A banë a tregoni pa Kelin, bash zotë. Kelin, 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 Kelin. A banë Kelin. Kelin, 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 Kelin. Okej, Arminën edhe Sonilën, ju lutem. Okej, të lutem. Përveç Valerit që quhet në këmbë gjithmonë, që thotë shive si jam bo, a mund të quhesh pak në këmbë të sodisim pak i jeshin të mbë? Patjetër, patjetër. Patjetër. Kelio, Albano Bogdo, nuk dhe ishte këzukaj shumë, edhe sigur të bote. Edhe, Albano Bogdo nuk du ishte këzukaj shumë sot dhe sa të pa ty, edhe si kur të mos ishte më hu goli i dytë Bayernit. Arminën e Sonilën të një. A, donë Sonilën të një. A, du t'a qenë në kamë edhe Sonilën. Ja. Falinderit. Falinderit. Një dojë të hivë do të saki luptem. Se shtë qenë. Tani, jemi gati për atë klipin. Në rajtua është këtë do bushko se kemi bërë disa, kemi ndosë ajë shumë baste, ajë shumë që. E tha këtu për... Shiko, Albano, pa pëse jo? Lejni bushkërë, ha? Ti që ke? O, Len, gjëllajnë të ndu. Po, thuj e sot, ose hesh gjithë jetër. Jo, jo. Në studio. E ka thënë në studio. Jo, informacion atë brenda, më bje kesh, Albano. Kuja mërë vla, Albano, që amenimi kje të zërë vla? I think it's you, they're showing you all the time. Yeah, they're showing you all the time. Albano, sa kandidatura janë që pyet? Janë shumë? Nuk ka të njëzë bëshka. Êshtë Ditea, Gloria, Baby G, është dhe Jesse. Gloria është jashtë, Gloria është jashtë. Po ti i fute gjitha gocat, ma. Ska më lidhe unë. Jo, Albano, jo, ja fute kotë fare tani. Jeli njëri më bretë kështu. Si mundu mune me qenë kur... Unë i mbretë, ja, mos mund jem në mëndjene buçko. Pes. Ha, Baby G. Buçko ka thanë brunetet e ka qefë. Si mundu mune me qenë tash? Po ti brunet natyrali. Ti flok t'i ketë lyma, për ja. Buçko. Amana, kërra, nga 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 si the, Albano? Na i trego të lutem të keqem. Ore, po e tha, more. Jo, se that. E tha, more, tërthora zi. Albano, u tregu e gjë. Na i pojtë sopta si qa nga thënë të lutem. Na e bini lajnë, na e bini informacion nga jashtë. E ka në dojnë buçko këto. Jo, tani se s'mun t'avë në këtë lojë trysnije. Do e shikon një takë. A i për publikun e tha, kur të dali jashtë ajo goca që ka aty brënda. Do t'a vijoj mardhënjen me sa duket. Buçko, buçko. Buçko, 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 buçko,
Albano, Albano. Beleholl është, Beleholl. Po ti pse i ka thonë Bebi atë? Po Bebi G është pra, Bebi G, Bebi G. Kot fare. Kot si kot, ti je. Kot se kot fare. Se me Bebi G. Albano. Opa! Albano ne nuk ta konfirmojmë dot. E shmandu tani. Shohim klipin, shohim klipin. Zëvolle vumë qërinë në ciklet, hajde. Do të me marrë dronjë, do të me patë sa mund gjemë bim, gjëra edhe ta ta regullimit që i vëndin si që duhet. Se sot do shkoj si do shkoj në ata. Ta di shumë dhe fletit të nda me madhe. A ki frik? O, në frik, a thu? A thu, e. Kam bë kafe për gjithë Aramerës. Hajtë vëtshka, për këtë ditë të re në Aramerës. Të du më shumë ditë e. Belisim. Sa të bukur janë. Këtë janë nga shumë. Të shkojtë shofë për drujën një herë? Po, po. Rini të tre bashkë, se unë do marrë të tjerë. Ti do idu. Vërmi hedje, edhe pas e kapi më risha. Edhe mos tojmë pastaj që ne nuk dim të mbjetojmë. Pop smok, pop smok, pop smok, pop smok. Ka jemi bafë shumë, apo jemi të rritë në? Besoj dhe Flori nuk është bashkë atë në Vale e këto dhe. Ditën në primet, u dukë se kur patë një loj... Qasje, se është një busë një... Po, a e prapër në. Jo, a di qa... Mendoa se e kisha parë vëtë mund. Sa shumë! Sa delë! Ba gjina, ne s'pun majmë katër copa tje. Jo, në gjithë këto. Këtu, një njëri ma në gjitha. Jo të lutem, o si, këtë lutem. Hajde këtu të lutem. Valeri, kam ishulli është i imi, këshu, jo, Aramera si është i jone. Êshtë vetëm i jone. Kemi marrë maksimumin Aramerës. A ti se ndoj... Po, më thuaj. Me të pamje që nga tregoni ju, nga bot gjithë për Aramerës. Dryshën ka Valeri e kim shiju më shumë ne më duket. Që me Valerin e ka prap? Jo, jo. Ha, më Valer. Qfar tha? Dryshën nga Valeri tha e kemi shijuar më shumë ne. Po, keni qënë dynë fakt dhe se keni shijuar a shumë se kam shijuar vetëm. Se në au dukë si kur i kanë marë maksimumin. Po maksimumi është ndryshe, nuk është ashtu, me thënë drejtë. Apo është maksimum relativ, pëse si është ndryshe, mo, Valer? Kur janë dy veta, maksimumi është tjetër gjë. Po pra, ti me Marianë në që bërë? Kujdijet që mund këmi bërë? A, Valer, li këto komendet. Buçko? Ditea. Jemi knajtë shumë. Buçko? Ditea. Buçka? Desi. Po si se veshe kostumin ti me lopë, të bëheshe një lopë deti. Nuk na i solën gjithë, se kishim vetëm të rendrime atje në Aramerës. Të bëheshe një lopë deti, buçko. I pash pasaj në valigje, po nuk e kishim gjithë valigje, në kishim vetëm të rendrime. Ka mundon shumë. Edhe ju neve, mu. Buçko, edhe ju neve, pa të jetër. Buçko, buçko. O, buçko, kjo fraza na mungon shumë.
është isoj si ajo fraza, të gjithë jemi të fituar. Me qëra lafi dhe e kam kamerën balë për balë, duat falenderoj personin i cili kujdeset për ushkurin tim, zotin Ardi Aslani. Faleminderit Ardi që kujdesesh posaçërisht për ushkurin tim. Shiqyqës më kapi kamera i plan pak më përpara. Besi, Besi, Ardi niset nga një shprehje famshme Shqipnisë mesme, më saktë zonës Kavajës, që burri ka nevojë për mend sa me lidhu shkurt e vet. Eksakt. Ke drejt. Imagjino sa mend ka Ardi, që ka dy puntata, do më dy prajme që lidh mu me këtë ushkur. Ushkuri është i joti, jo i Ardit. E di që do më vrasi sa të marroj prajmi, sot e meriton. Do rezistoj, do rezistoj. Buçko, se nisa të të bëja një pyetje, po, ja, kështu ndërhym këtu në studio edhe me fermerët tanë atje. Kishte ndonjë moment gjatë qëndrimit tonë në Arameras që the, ka qishte ky rrugtim për mua? Apo shpresoje që ende do t'i riktheshe? Jo, më thënë drejtën isha shumë i sigur që do vinte ndoshta ditea, edhe pse shumë komente ndoshta ishin jashta që du të kthesha unë nga që për punën e zarfit, po që... Nga që gjitha sfidat unë i fitova... A të them diçka? E di çfarë vlen? Vlen votat, jo komentet. Pa tjetër. Jo, ishte... Nëse dëshironi që votoni të preferuar i tuaj, votoni të dashur miq, votoni. Pa tjetër. Po, më vjen mirë që të paktën nga ky rrugtimi imi, sfidat si individuale dhe ato në grupi kam fitu gjitha, kështu që besoj unë fermën time kam fitu, sa do... A të shojmë një klip me rrugtimin tëndë? Pa tjetër. Marim ato shijen e gjithë eksperiencës tënde. Êshtë e momenti që do qajnë? Jo, e kemi mbyllur për sot. Livin. E ndjekim. A pranon ti të kalosh gjysmën e jetës tënde me mua? Po, mojra ki, mojra ki, lumë kushty moj dinë me të fi. Nuk kena me u pamo Shpirti me di po plas Nuk kena me u bomo S'kena me u bomo bashk Nuk kena me u bomo Shpirti me di po plas Nuk kemi me u bomo Buçko, buçko, buçko Buçko on the right, riding Buçko, day spinning Buçko, marijuana, Buçko day Got a Buçko on your face, you big disgrace You get on your Buçko and you're sucking down Baby Buçko, Buçko, Buçko A mi u bërë e burë? E po nuk e dua burë rrinë Hajde se burë Gjeta juve, bukuroshja e kjetu Përina të botës, një lirë në matës Të gjithë në gjyra dhe mund shme ka pasur këtë rrugtimi joti këtu në Fermën VIP. Ka qënë vërtet një eksperiencë për më staru kur njërë. Tek sa shikoj e këtë klipi, këtë përmbledhjen? Shumë emocion i mandë, më thanë. Për shkuar në një ndjesi ose në një dëshirë që ti këtheshe për shumë garë, dhe doje nëse do të ofrojë shansi? Se di.
Ndryshuar mendim për vajzat bjonde. Me qënë se jemi të mundësit, do shta mundësia për të këtyre në fermë nuk është, por të të shofruar një mundësi e artë për qënë shef në Arameras. Një vendim që është totalisht joti, duhet ta mendosh, e di që është përgjegjësi e madhe, por është edhe mundësi jeta. Kaq duhet të kesh parasysh. Në rregull. Pasaj kush nuk do donte që shijonte ushqimet e Buçkos? Unë do vija apo Safat në Arameras vetëm për të shijuar ushqimet e tua. Apo jo më publiku. A jeni edhe ju po, ç'është kjo po, more, ç'është kjo po, po jepini çumit pak zemër. Se janë vendime të rëndësishme këto. Buçko, ke qenë fantastik. Faleminderit shumë. Uroj që në biseda e para që kemi pasur së bashku, të të kemë dhënë motivimin e duhur dhe të të kemë rezultuar të vërtet ato që unë të kam thënë. Vërtet. Ti kesh marrë maksimumin fermës, por edhe ferma të të ketë dhënë shumë ty. Më ka dhënë shumë vërtet dhe ka qenë, si që thash, një eksperiencë shumë e bukur dhe që do e majmë në gjatë gjithë jetës sime. Të të përqafoj, të eksa të përshëndes. Shumë faleminderit. Kam shumë dhanë. Faleminderit Vision Plusin që më dha këtë mundësinë të jenë pjesë e kësaj sfide kaq të bukur. Përshëndetje të lutem edhe me opinionistët. Ishte vendosur të ftoje për drejt tre opinionistët gatuaj e ti. Kur të dani? E vërtet është. Kur të dani? Në rregull. Ju vit. Faleminderit, më shumë kënaqësi. Urime. Edhe ndasëm Buçko. Buçko! Tek, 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 tek,